Se sa duha se qenë telefonë, kur je mos në zorë. Pabla ekonomisë. Ja mua në ku. Atëherë mirë më në gjithë gjithëve, falemnderit të njëherë për pjesëmarrje në konferencën e të premtës në Selinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Si që dini, ose si që kemi deklaruar dhe më parë, vendi është një krizë të thellë politike dhe mbi gjitha një krizë të thellë diplomatike, veçanërisht me shtetet tona mike, e mbi gjitha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Sot kemi shefin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, një herë dhe antar i kryesisë së LDK-s për të elaboruar më tej. Zotin Abdullah Huti. Faleminderit shumë Besian, lëni t'ju përshëndes edhe unë dhe t'jap vlerësimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për këto zhvillime. Lëni qysh në fillim them që në 11 vjet shtet asnjëherë nuk kemi qenë pozitë më dot si në politikën e brendshme ashtu edhe në marrëdhëniet ndërkombëtare. Nuk kemi pa asnjëherë degradim më të madh institucional gjatë gjithë këtyre viteve edhe një humbje të plotë të besueshmërisë së qytetarëve ndaj leadershipit të vendit. Sot me këtë lloj politike në fakt është vënë pikpyetje për kraja partnerit tonë kryesor SBA-s, kashi shtetit të Kosovës. Për herë të parë ndodhë në 30 vite që leadershipit Kosovës, këtë rast kryeministit vendit, i mohohet e drejta për të udhëtu në SBA, pra i mohohet e drejta e një liderit Kosovës vendit më pro-amerikan, më pro-evropian në botë që të udhëtoj në SBA. Dhe gjithashtu janë anullu, si që dini, 10 programe në qendre në Marshall. Në anën tjetër kemi presidentin e vendit i cili po lobon fuqishëm për korrigjim të kufive. Po them që shumë qartë që nëse ky do të lobonte për njohje të reja, ndoshta më pakta që mund kishim, nuk do të kishim këto tërheqjet e njohjeve që kemi pas gjatë vitit 2018. Në anën tjetër presidenti nuk është duke kryer rolin e tij kushtetues. Ka në mars bë një vit i plot për se ka bloku funksionimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me pasoja për gjitha asamblet komunale në gjithë Kosovën, ka mbi 30 asamblejës të komunave që presin për certifikim nga KQZ, një deputet gjithashtu i Kuvendit Kosovës pret për certifikim dhe krejt stafet e grupeve parlamentare dhe të punësuar në për parti politike që finansohen përmes bugjetet e shtetit janë të blokuar tash e 2 muaj pa pagat të rregulla. Sigurisht partitë e tjera mund të kenë burime të tjera të financimit, por Lidhja Demokratike bazohet në financa që merr nga buxheti i shtetit mbas formulës së ndarjes së buxhetit për parti politike. Do të ketë një seancë të jashtëzakonshme për këtë. Ne tani më kemi dorëzuar kërkesën të mërkurën që vjen Kuvendi i Kosovës mbahen seancë të jashtëzakonshme për bllokimin e KQZ-s nga ana e presidentit të vendit. Dialogu është në rrugë pa krye, si që keni pa gjatë këtyre muajve. Është themelu një ekip dialogus, po theksoj edhe njëherë, një ekip dialogus që është jo kushtetues. Dhe ky format i ekipit në fakt e ka kthy Kosovën në periudhën kur kemi pasur institucionet të përkoshme për para shpalljes së pavarësisë. Në anën tjetër, taksa është bërë streh për plashk për buxhetin e shtetit nga ana e koalicionit PAN. Janë mbi 8 milion euro që janë dhënë vitin e kaluar nga rezervat e shtetit me vendime në masë të madhe jo ligjore. Edhe për këtë do të ketë një seancë të jashtëzakonshme të martën që vjen. 44 deputet kanë nënshkruar kërkesën, dje kemi dorëzuar dhe kryeministri duhet t'ia përgjigjë për ndarjen e këtyre mjeteve. Qeveria është shndruar në mekanizëm vendimarrës për interesa biznesore. Ka një numër të madh të vendimeve që janë thjesht për interesa të ngushta klanore, po i përmendë disa prej tyre. Ulja e akcizës në duhan, gjoja për të mbështetur prodhuesit vendor, e kemi adresuar këtë çështje. Më herët ka qenë lirimi nga taksat për prodhuesit e ujit. Dhe tash në fund në rastin e PS shpallje e një investitori strategjik, një kompanie që në fakt mund ta shkatërroj komplet lëmbardhën e PS. Në anën tjetër institucionet dëmorit publike në fakt janë bërë streh për punësim edhe të militantëve edhe të familjarëve të koalicionit të PAN. Për gjitha këto dështime, shkrujtari i PDK-s duhet marrë përgjegjësinë
sepse po e quan veten shef të koalicionit PAN dhe i takon përgjegjësia për gjitha këto dështime, përgjegjësia kryesore. Ne vlerësoj fuqishëm që Kosova duhet të lirohet nga ky leadership. Sa më parë, zgjedhjet e reja janë sigurisht zgjidhja vetëm për dalë nga kjo situatë. Ne vlerësojmë që vetëm një qeveri e re që ka legitimitet të fuqishëm qytetar mund të udhëheqë Kosovën drejt integrimeve euroatlantike. Vetëm një qeveri e tillë mund të udhëheqë dialogun me Serbinë. Po theksoj që Kosova duhet të dialogojë, nuk ka rrugë tjetër. Dhe në fakt ne kemi dialogu edhe në Rambuje, edhe në Vjenë. Kemi dialogu dhe s'kemi pas frikë nga dialogu, sepse qytetarët e Kosovës atëherë kanë pas besim në leadershipin e vetë, edhe në miqtë ndërkombëtarë. Ndërka që sot ekziston një frikë e papar tek qytetarët ka shi proceset të dialogut. Pse është kjo frikë? Jo nga partnerë ndërkombëtarë, sepse ata po na bëjnë qartë që i takon Kosovës që të vendosë se çfarë marrëveshje do të nënshkruaj me Serbinë. Por frika ekziston tek qytetarë sepse nuk kanë besim tek leadershipi i tyre i cili mund të i përfaqësojë në këtë proces të dialogut. Shoj edhe një herë përsërisë qëndrimin e lidhjes demokratike të Kosovës ka shi këtij procesi. Për neve platformë për dialog është vetëm kushtetuta e vendit, jo dokumentet e tjera. Dhe ekip dialogus është vetëm qeveria me legitimitet të fuqishëm qytetar, e cila duhet ta udhëheqë dialogun, bazuar në një platformë që është vetëm orientuese, e cila duhet ta aprovojë Kuvendin e Kosovës me 2/3 e votave të deputetëve të Kosovës, duke qenë se marrëveshja përfundimtare kërkon 2/3 e votave. Po theksoj edhe një herë ta ketë qartë presidenti dhe lobusit e tij që janë rreth tij dhe brenda vendit dhe jashtë Kosovës, korrigjim të kufive nuk do të ketë asnjëherë. Qytetarët e Kosovës besoj shpejt në zgjedhjet e lira do të korrigjojnë leadershipin e tyre për të dhënë Kosovës një leadership tek i cili mund të kenë besim që mund të udhëheqë me Kosovën me këto procese të rëndësishme. Faleminderit. Vetëm një sekund, sa i përket takimit të kryetarit Mustafa, kryetari Mustafa do të jetë në një konferencë personalisht javën e ardhshme, kështu që këto pyetje mund t'ja bëjmë edhe vetë kryetarit, ndërsa për çështje të tjera mund të bisedoj me zoti Hoti. Sa i përket vizitës së delegacionit të lartë nga Amerika? Në paralajmërim me përtërjes së shtëpisë, Por mundova ta sqaroj këto gjatë fjalës time që është hera parë që leadershipi i Kosovës i vënë në pikë pyetje relacionet miqësore edhe partneritetin strategjik që kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm një leadership i papërgjegjshëm për një kohë gjatë mund ta sjellë Kosovën në këtë pikë. Është plaçkë pastër. Disa prej vendimeve që ne kemi identifikuar janë edhe jo ligjore. Për këtë veç kemi kërku një sanë të jashtëzakonshme të martën që vjen, ku vendet do të mbledhet në sanë të jashtëzakonshme për të diskutuar për gjitha këto shpenzime. Tash, më lejoni me u rezervu nga komentimi i konspiracioneve, që janë poshtë e lartë, për një kohë tash. Po ajo që mund të them është që, e kam thënë edhe një intervist tjetër, që askujt më shumë se shqiptarve nuk i konvenon korrigjimi kufive. Po kur e korrigjojmë kufit, duhet të shkojmë korrigjim kufive edhe në Maqedoni, edhe në Malzi, edhe në gjitha trojt ku ka shqiptarë. Shteti pavarë i Kosovës është kompromis për çështën shqiptare në Ballkan. Shqiptarët nuk kanë qenë në pozicion historikisht më të fuqishëm se sa që janë tash, duhet i ruajmë këto pozicione, t'i avancojmë më tutje dhe t'i mbrojmë të drejtat e shqiptarëve në gjitha shtetet e Ballkanit. Pyetje tjera? Nëse jo, atëherë falenderoj shumë. Faleminderit. Thank you.